Mirë, letë hapim Biblet tek letra e apostullit Paul drejtuar Filipianëve. Teksti për sot është Filipianët kapitulli 1, vargjet 12 deri në vargun 26. Filipianët kapitulli 1, vargjet 12 deri në vargun 26. Dhe si temë është përballimi të lasheve sipas mënyrës së Perëndis, përballimi së provave, përballimi i vështirësive sipas mënyrës së Perëndis. Pra po lexojmë nga letra e apostullit Paul drejtuar Filipianëve, kapitulli 1, vargjet 12 deri 26, po lexojmë gjithë këtë pjesë, ndonëse do të ndalemi deri tek vargu 21 në shtjellimin ton. Por dua, o vëllezër, ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për përparimin e Ungjillit. Ai sambar, pretoriumi dhe të gjithë të tjerët e kanë të qartë se unë jam në vargonjë për Krishtin, dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargonjët e mi, kanë marrë më shumë guxim ta flasin pa frikë fjalën e Perëndis. Disa me të vërtetë shpallin Krishtin dhe për smirë dhe për grindje, por disa me vullnet të mirë. Këta e shpallin Krishtin për grindje, jo ciltas, duke menduar që të shtojnë shtrëngime vargonjëve të mi. Kurse ata e bëjnë nga dashuria, duke ditur se unë jam vënë për mbrojtjen e Ungjillit. E çfarë, sido që të jetë me shtirje o me të vërtetë, Krishti shpallet, dhe për këtë gëzohem dhe madje do të gëzohem, sepse e di se kjo do të më dalë për shpëtim me anë të lutjes suaj dhe me ndihmën e frymës së Jezu Krishtit, sipas të priturit tim, me ngulm dhe shpresë se nuk do të turpërohem në asgjë. Por me çdo guxim, si gjithmonë dhe tani, Krishti do të madhërohet në trupin tim, qoftë me anë të jetës, qoftë me anë të vdekjes, sepse për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekurit fitim. Por në qoftë se të jetuarit në mish bën që puna ime të sjellë fryt, atëherë nuk di ç'të zgjedh, sepse unë jam i shtrënguar nga të dyja, kam dëshirë të ndahem dhe të jem bashkë me Krishtin shumë herë më mirë, por të qëndruarit në mish është më e nevojshëm për shkakun tuaj. Dhe në këtë siguri e di që do të rri dhe do të qëndroj me ju të gjithë, për përparimin tuaj dhe për gëzimin e besimit tuaj, që mburrja juaj për mua të teproj në Jezu Krishtin për praninë time sërish midis jush. Amen. Mirë. Ndoshta rreth 10-12 vjet më parë në një kanal televiziv shqiptar është shfaqur, ndoshta pra koha është shumë e gjatë. Ky film është një film që unë e kam parë në një moshë të re, edhe titullohet dhe të lashet s'kan të sosur. Pak veta mund të kenë parë këtë film për shkak se i përket një kohë të shkuar. Po ky film fliste për problemet qoftë të vogla apo të mëdha të një familje italiane. Edhe titulli i këtij filmi shkon shumë mirë për realitetin të sotëm, sepse ky është realiteti në cilin ne jetojmë. Pra një realitet me vështirësi dhe me probleme, nga më të vogla fare dhe deri tek ato që janë shumë të mëdha. Që nga ato që na prekin pak dhe deri tek ato që lënë gjurmë të thella në jetën tonë. Si me ndoni, a ka ndo njëri që nuk ka qenë ndo njëherë në vështirësi? Kemi ndo një këtu që nuk ka qenë ndo njëherë në vështirësi? Ndo një problem? Edhe nuk është, pra e vërtet. Ka ndo njëri që nuk do të bjerë në të lashe? Ska në fakt. Asë njëri që nuk ka qenë në vështirësi, që nuk është në vështirësi të ndo një loj, apo që nuk do të hasë vështirësi. Të gjithë i përjetojmë vështirësit në jetë tona. E dim pra që origjina e vështirësive është zanafila 3, rënja e njeriu në mëkat. Edhe dim që për shkak të mëkatit kemi probleme, kemi vështirësi, pra probleme me Perëndin, probleme me njëri tjetrin, madje edhe si besimtar, probleme edhe në familjen tonë, biologjike, madje, probleme edhe me jo besimtarët në vendin e punës. Pra vështirësi në fakt edhe që ja shkaktojmë vetes, son, prandaj kemi edhe këtë shprehje që e ka futur veten në një bela të madhe. Për shkak se nuk kemi bërë diçka si duhet apo qoftë se kemi gabuar. Pra pa dashje. Dhe dim nga fjala e Zotit që burimi i vështirësive është i ligu. Për shembull djalli goditi Jobin, pasurinë e tij, familjen e tij, shëndetin e tij, njerëzit e tjerë madje Zoti na mëson që ishin edhe të afërmit, ashtu gjejmë pra edhe në lidhje me familjen e Jozefit dhe vëllezrit e ti, apo dim që Davidi për shembull vrau i tehun Uria. Por gjithashtu burimi vështirësive jemi edhe ne, qoftë me dashje pra, qoftë pa dashje.
dëshira tona mëkatare që shndrohen në veprime mëkatare sipas Jakobit kapitulli 4 vargu 1 pra, edhe nuk është e vërtetë që ne duhet të fajsojmë djallin, por Zoti thotë që zemra. Pra nga zemra jon dalin mendimet e mbrapshta, vrasjet, vjedhjet e gjitha me radhë, pra janë ato që dalin nga zemra dhe janë ato që na ndotin. Po, përgjithashtu kemi edhe veprime që ne I bëjmë pa dashje. Pra realisht kemi veprime që I bëjmë pa dashje. Pa dashje dikush përplas makinën me një mur, apo jo, ndoshta disa nga ne mund ta kenë bërë. Këtë, kjo është thjesht një ilustrim. Por kur flasim për telashet, për problemet, pra për vështirësi, çfarë është një telash? Sipas përkufizimit të Biblës, çfarë është një problem? Çfarë është një vështirësi pra? Sprova, siç e shikojmë në fjalën e Perëndisë. Te Jakobi 1 për shembull, vargu 2, ne shikojmë një nxitje atje që thuhet që ta konsideroni një gëzim o vëllezër të mi kur bini në sprova nga më të ndryshmet. Pra kur mendojmë për një vështirësi, një sprovë, një problem, pra çdo gjë, vështirësi, mundim që vjen në jetën tonë dhe ndikon për të na hequr gëzimin, ndikon për të na hequr paqen, pra për të na shqetësuar, për të na stresuar, mund të themi. Megjithatë, megjithëse jetojmë në një botë të rënë, ne si krishterë duhet të jemi të sigurt që ne kemi gjithçka që na duhet për jetë dhe perëndishmëri, dhe ne duhet gëzohemi. Duhet gëzohemi që Perëndia ynë jo vetëm ka siguruar në fakt për problemin tonë më të madh, që është falja e të gjitha mëkateve, vendosja jonë në një pozitë drejtë me Perëndin, por është një Perëndi që është afër me ne. Që kujdeset, pra që është pranë nesh. Jezu Krishti, Zoti ynë, vazhdojnë të na shpëtoj dhe vazhdojnë të na tregoj rrugdaljen e ti. Si të krishterë, ne duhet jemi të sigurt pra që kemi ndihmën e Perëndisë triun, fjallën e ti, njerëzit e ti, në natyrën tonë të re për t'i kuptuar këto vështirësit si pas këtë vështrimit Perëndisë edhe për t'i përbaluar ato. Kështu që sot do ndalemi, këto ishte kjo pak si një hyrje, edhe sot do ndalemi pra si t'i përbalojmë vështirësit si pas mënyrës së Perëndisë. Ne shikojmë që kemi njerëz pra rreth e rrotull nesh që kanë vështirësi, kanë probleme, por që nuk I përballojnë në sipas mënyrës së Perëndisë, pra ka konflikte në familje, edhe ne dim që ka dhunë në familje sepse bashkëshortët zgjedhin pra në shumicën e rasteve që mos ndjekin këshillën e Perëndisë apo vërtet marrëdhënie jo të mira qoftë edhe me fëmijët, sepse vërtet ka mëkat në ta apo ka mëkat edhe në prindrit, edhe nuk ndjekin rrugën e Perëndisë. Edhe kështu që ne mund të mendojmë për botën në të cilën ne jetojmë. Por këtu në fjalën e Perëndisë sot ne do të mbushemi me shpresë, ne do të mbushemi me siguri dhe uroj që vërtet kur të dalim nga ky takim do të jemi të qartë në mendjet tona, edhe do të dalim me atë shpresë, me atë pritje që vërtet është sipas vullnetit të Zotit. Shkurtimisht, e dim që autori I letrës është Pali sipas Filipianëve kapitulli 1 vargu 1. Edhe këtë letër pra ai e ka shkruar rreth vitit 60 pas mishërimit të Zotit ton, ndërsa ka qenë në burg, kapitulli 1 vargu 7, vargu 13, vargu 17 na e tregojnë këtë, edhe nga Roma mund të mendojmë pra, ndërsa krahasojmë veprat e apostujve, edhe mund të themi me këto letrat e burgut që janë Filipianët, Kolosianët edhe Efesianët I krahasojmë pra, ne unë shumë shkurt pra po e them në mënyrë të përmbledhur që besohet pra që ai e ka shkruar nga Roma, sepse u ruajt nga ushtarët e tij, u lejuat të kishte vizitor, ndërsa shikojmë kapitullin 28, mënyrë të veçantë, kishte mundësi për të predikuar ungjillin. Por çfarë po thot? Çfarë po thot në këtë pjesë të letrës? Pse e fillon me këtë frazën? Por dalemi te vargu 12. Me siguri filipianët kishin menduar se tashmë që Pali kishte përfunduar e arrestuar, gjendja e tij shpirtërore nuk do të ishte e mirë. Lëre më shërbesa. Mendimi I tyre ishte krejtësisht I gabuar, sipas përgjigjes së apostullit. Nuk është kështu, thot Pali. Unë dua që ju ta dini se është krejt e kundërta. Gjërat apo çfarë më ka ndodhur mua, edhe kur flet për këtë frazë ne duhet mendojmë për gjithë ngjarjet nga kapitulli 21 deri në kapitullin 28 të veprave të apostullëve, pra ngjarje specifike në jetën e Palit. Pali thot gjithë ato gjëra që më kanë ndodhur mua ndihmuan më shumë në përhapjen e ungjillit. Unë jam në pranga, por ungjilli jo, për kundrazi, thot Pali, është përhapur më tepër. Tani ne pyesim, po për veten pse nuk përshkruan atje?
Edhe përgjigja është, nuk po shkruaj për veten se kjo nuk ka fare rëndësi. Pra po ju shkruaj për atë që ja vlen, për atë që vërtet ka rëndësi. Kjo është ajo çfarë mund të kuptojmë. Dhe vëmë këtë frazën përparimi, pra, por dua vëllezër ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për përparimin e ungjillit. Prokopi, e dini të fjalën prokopi, keni dëgjuar ndoshta nga jugu, pra zbëri prokopi, themi, ose bëri prokopi, pra. Edhe, pra, që është kjo frazë, edhe këtu e kemi në greqisht, pra, është kjo frazë, prokope ndoshta, pra, mund një lexim më i saktë. Por kjo fjalë përdorur këtu edhe në vargun 2, si edhe te 1 Timoteut kapitulli 4, vargu 15, është përdorur për ata që çajnë rrugën për ushtritë e tyre dhe kështu që e bëjnë të mundur kalimin e tyre. Pra, përdoret për ata që hapin një shteg të ri. Kështu mund ta mendojmë, pra. Pra, Pali po thotë se gjërat që i kishin ndodhur, atyre kishin shërbyer për të hapur një shteg të ri, tani për ushtrinë e Zotit Jezus. Një shteg të ri, jo vetëm për të, por edhe për të tjerët. Edhe cili është rezultati në vargjet 13-14 shikojmë, aq sa mbar për të rjumin dhe të gjithë të tjerët e kanë të qartë, se unë jam në vargonjë për Krishtin dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin të inkurajuar nga vargonjët e mi kanë marrë më shumë guxim të flasin pa frikë fjalën e Perëndis. Pra, sa është shkalla e përhapjes, ne mund të mendojmë tani. Edhe Pali thotë, lërmën të t'ua tregoj, mbar garda pretoriane. Edhe të gjithë të tjerët, garda pretoriane dhe të gjithë të tjerët. Pra, këto janë kategoritë që përmend Pali, edhe jo vetëm ata, pra, por dhe shumë të tjerë për të tyre, pra, e din se Pali ishte burgosur për Krishtin, jo për thyrje e ligji, jo për mëkat, por për ungjillin e Jezu Krishtit. Edhe mendohet që numri gardës pretoriane, pra, ishte rreth 10.000. Mund mendojmë, pra, për 10.000 njerëz. Mbar këta njerëz e dëgjuan ungjillin e Zotit Jezus, dhe siç thotë edhe Pali në fund të kësaj letre, disa nga ata besuan me të vërtetë. Vëmë re te kapitulli 4, vargu 22, që nga vargu 21. Përshëndetni të gjithë shenjtorët në Krishtin Jezus, vëllezërit që janë me mua ju përshëndesin. Gjithë shenjtorët ju përshëndesin, sidomos ata të shtëpisë së Cezarit. Pra, ne shikojmë, pra, që ishin kthyer, shikojmë ata të shtëpisë së Cezarit. Si mendoni, sa e mundur ishte për Pali nëse nuk do të kishte qenë në burg që të shkonte dhe t'i thoshte atyre ushtarëve të zgjedhur, pra, që unë jam apostulli Pali. Edhe një Pali që ishte shumë i dobët, fizikisht nuk mund të, edhe përballë gjithë atyre që ishin të zgjedhurit, mund të mendojmë, pra, të zgjedhur ushtarët elit, si mund të depërtonte ungjilli atje përmes një mënyrë sa do të urt nga ana e Palit. Por Perëndia kishte një rrugë për Palin, kishte një mënyrë që kalonte përmes shumë vështirësive, por Perëndia kishte planin e tij, pra. Kështu që jo vetëm këta dëgjuan ungjillin, por edhe të tjerët. Këta ishin njerëzit e tjerë, të cilët Pali ka përmendur edhe në kapitullin 22, pra, kështu që mendojmë për këto dy grup njerëzish, mund të mendojmë edhe për ata që ishin qofsi prokuror, pra, qofsi gjyqtar, të cilët vërtet u morën me çështjen e Palit. Kështu që mund të mendojmë që si mund ta kenë dëgjuar ata. Edhe mund të mendojmë pra që nga Efesianët kapitulli 6 vargu 20 Pali përmend që është ambasador në pranga, ishte zakon tani që një ushtar do të lidhej me robin për dorë për ta ruajtur. Atë, ky ishte një zakon interesant. Edhe qoftë ushtari, pra, apo edhe vetë Pali mund të filloni bizeta ungjillizuese. Ushtari kishte kohë. Kishte kohë si do ta kalonte kohën, mund të mendojmë edhe kështu që bisedonte me këtë të burgosurin gjëre gjatë, apo kishte dëgjuar nga ushtari tjetër edhe kush është ai, kështu me radhë edhe vazhdonte biseda. Por jo vetëm ishte përhapur ungjilli, por tani shikojmë që edhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin të inkurajuar, vëllezër në Zotin, pra, të inkurajuar nga vargonjët e mi, i thot Pali, kanë marrë më shumë guxim të flasin pa frikë fjalën e Perëndis. Pra, shikojmë që ata ishin të inkurajuar, ishin inkurajuar nga shembulli i Palit, nga hiri i Zotit mbi jetën e Palit, edhe kështu që ata tani kishin marrë zemër. Kështu që shikojmë, pra, se si Perëndia vërtet e përdor tani edhe këto vështirësi në cilin Pali gjende. Tani çfarë mund të mësojmë? Çfarë mund të mësojmë dhe do vazhdojmë të mësojmë edhe më shumë nga vargjet. Por së pari, Pali pa Perëndin në mes të vështirësive. Pali pa Perëndin në mes të vështirësive. Vini re vargun 13 dhe vargun 17. Ai sa mbar për të rjumë të gjithë të tjerët e kanë të qartë se unë jam vën. Pra, në vargojnë, vargu 17, kurse ata e bëjnë nga dashuria, duke ditur se unë jam vën.
për mbrojtjen e ungjillit. Pra un jam vend, thotë që dikush tjetër më ka vendosur. Pra përpalin ishte e qartë që ai nuk gjente në pranga rastësisht. Pari kuptoi që ishte vullneti Perëndis, pra që ai të ishte në mes të vështirësive. Kjo është 100% e sigurt. Të njëjtën gjë duhet të themi dhe ne dhe mund të themi dhe ne. Perëndia është ai që i ka drejtuar vështirësit, problemet të ndodhin në jetën tonë. Vështirësit nuk janë të rastësishme. Mendojmë që në këtë situatë ku jemi në një situatë rastësishme, pra për situatën tuaj, sa nga ju janë mes sa problemeve normale. Normal. Okay, sa nga ju janë mes sa problemeve nivelit mesatar. E dim për pastorin tuaj që është këtu lart. Sa kemi një pjesë janë këtu me nivel mesatar? Kemi disa që janë këtu? Do me thënë edhe unë për një problem jam këtu. Kështu që, po, tani, ka një doktrinë në Bibël në lidhje me Perëndinë që quhet Providenca e Perëndisë. Edhe kjo doktrinë e shpjegon më së miri pra këtë të vërtetë. Edhe në pra një përkufizim nga Jay Adams të librit Si të përballojmë të lashet, edhe mund të them pra që shumë vërteta janë marrë për shtatun nga ky libër. Në veprimin e vet në histori Perëndia ruan dhe drejton të gjitha krijesat e tij në mendime dhe veprime, si dhe të gjitha ngjarjet saqë të përmbushin të gjitha synimet e tij të hirshme. Po në mënyrë të tillë që njerëzit mbeten përgjegjës për ata që janë, thonë, edhe bëjnë. Tani ne mund të mendojmë për Krishtlindjen. Kush urdhëroi regjistrimin e secilit në qytetin e tij të lindjes? Dim Cezar Augusti, po çfarë profeci u realizua ajo e Mikeas, kapitulli 5, vargu 2. Kjo është vetëm thjesht një ilustrim. Tani le të mendojmë për situatën tonë, pra mendojmë së bashku. Çfarë të lashi po kaloni? Mendoni për të lashin, mendoni për një problem që ju po kaloni apo për disa. Qoftë vështirësi financiare, qoftë vështirësi shëndetësore, apo burri apo gruaja, duket që nuk ka ndërmend të ndryshoj. Kemi probleme me djalin apo me vajzën, apo nuk po gjej njeriu në përshtatshëm për të martuar, apo nuk po gjej punë, edhe nuk shkoj mirë pra me ata të punës. Këto janë disa nga problemet, ose diçka e thjeshtë, pra kam një provim. Kam një provim apo kam 2-3 provime të mbartura. Tani që ka sezon është bërë akoma më vështirë sepse duhet të jap atë. Pra këto janë probleme për student. Tani si duhet ndikoj fakti që Perëndia është në mes të vështirësive tona, pra që Perëndia i ka orkestruar që ato të ndodhin, i ka drejtuar që ato të vinë në jetën tonë. Pra si do ndikoj kjo? Së pari, kjo e vërtet duhet të na jap shpresë. Pra kjo e vërtet duhet na jap shpresë. Çfarë do të thotë kjo? Te 1 Korintasve kapitulli 10 vargu 13 thotë asnjë tundim nuk ju ka gjetur juve përveç të tundimit njerëzor, por Perëndia është besnik dhe nuk do t'ju lejojë që t'ju tundoj pra për te asaj që ju mund të bani, por me tundimin do t'jap një rrugdalje që ju mund ta përballoni. Pra ne duhet të jemi të sigurt që Perëndia ka një rrugdalje dhe nuk do na japi më tepër se sa mund të mbajmë, ai është me ne në këtë situatë, edhe duhet të themi që problemi që un kam është një problem i ngjashëm që kanë edhe persona të tjerë, edhe kështu që ata e kanë kaluar me hirin e Zotit, un mund ta kaloj me hirin e Zotit. Pra mbani mend 1 Korintasve 10:13. Tani gjithashtu kjo e vërtet duhet na jap siguri për përballimin e problemeve të lasheve. Perëndia është me mua. Edhe është një ndihmë gjithnjë e gatshme në fatkeqësi apo edhe në mes problemeve sipas Psalmit 46:1. Kjo e vërtet duhet na nxjisë gjithashtu për të pasur besim plot tek Ati Yni i Dashur, Psalmi 71:14, edhe gjithashtu për ta adhuruar Zotin. Problemi në cilin mund të jetë, pra me cilin ne hasemi përballë mund të jetë i madh, por Perëndia ynë është shumë i madh se sa ky problem. Së dyti, pali pasi Perëndia po bënte diçka në mes të vështirësive. Pra pali pasi edhe kuptoj se Perëndia po bën diçka në mes të vështirësive. Ne çfarë shikojmë kur jemi në mes të lashave? Çfarë shikojmë? E shikojmë Perëndin? Zakonisht nuk e shikojmë Perëndin, apo jo? Kur shikojmë ndonjë pamje që jemi qoftë ne me syze, qoftë ju pa syze, pra kur shikoni një pamje që është e qartë, ju e dalloni që është e qartë, por kur është e thirrë, nuk e se çfarë shikon. Edhe kur jemi në mes të lashave, ne duket sikur shikojmë vetëm ato problemet, por nuk shikojmë fare Perëndin. Duket sikur jemi në errësirë në lidhje me
me këndvështrimin e duhur në lidhje me Perëndin, por kjo është krejt e kundërta. Në fakt ne duhet që të shikojmë, duhet të shikojmë Perëndin edhe duhet të shikojmë që Perëndia po bën diçka. Patjetër, dhe në fakt do të shikojmë që ajo është e mirë, por së pari duhet të mendojmë që Perëndia po bën diçka në mendjet tona. Domethënë duhet të mendojmë që Perëndia po bën diçka. Jo vetëm është aty me ne dhe I ka orkestruar këto të lashe, këto vështirësi, këto probleme, por është duke bërë diçka. Edhe Perëndia po jep të mundësi për shembull të mrekullueshme për të predikuar gardës pretoriane. Po jep të mundësi të predikonte ungjillin gjyqtarëve të Neronit, mund të them. Po jep të mundësi të predikonte ungjillin vetë Neronit, njeriu më të fuqishëm pra në atë kohë. Po jep të mundësi të predikonte ungjillin dhe shumë të tjerëve vizitor të tij. Kështu që kur ne jemi në këto vështirësi, pra ne duhet të pyesim çfarë po bën Zoti në mes të këtij të lashi, në mes të këtyre problemeve, edhe çfarë do ti Zoti që unë të mësoj përmes këtij të lashi, përmes këtyre problemeve. Tani një gjë është e sigurt për gjithë. Pra që Zoti po na bën më shumë si Krishti. Kjo është e sigurt, një nga gjërat. Mos u lodhni shumë për këtë, pra që Zoti po na bën më shumë si Krishti, jemi të gjithë në një proces shenjtërimi. Por mund të jetë që Zoti mund të jetë duke të mësuar ty. Zakonisht themi që Zoti do mësoj nusën, pra nusja ka për të mësuar, ose ai vllai duhet të mësojë, duhet të rritet në këtë fushë. Pra kur kemi ndonjë konflikt, por së pari, pra duhet mendojmë që çfarë është Zoti duke të mësuar ty, jo personit ngjitur me ty. Kështu që këtë duhet të mësojmë pra. Edhe mund të jetë një nga këto fushat, pra në lidhje me kapërcimin e shqetësimit, trishtimit, zemërimit, vuajtjes, frikrave të ndryshme, edhe pse jo këmbgulljes, dhe në lidhje me martesën, patjetër në lidhje me ungjillizimin, komunikimin, kështu që qoftë në shtrimin, faljen, edhe mund të mendojmë pra për gjithë këto vërteta që janë pjesë e jetës sonë të krishterë. Por qoftë më vonë apo edhe në shtëpi, mund të ju inkurajoj që ju tjeni duke menduar dhe shënoni problemet me të cilat ju gjendeni. Edhe më pas, mendoni dhe shënoni që Perëndia është në mes të këtyre problemeve, edhe gjithashtu mendoni tani edhe pra edhe kur të jeni në kohën tuaj personale me Zotin që çfarë është ajo që Perëndia mund të jetë duke bërë në mes të këtij të lashi, në mes këtyre problemeve në jetën time, përmes jetës sime dhe në jetën e personave të tjerë. Së treti, pali pasi Perëndia jo vetëm që po bënte diçka, por po bënte diçka të mirë. Pra në përputhje me vullnetin e tij. E shikojmë shumë qartë pra. Po jep dhe mundësi të përhapë dhe ungjillin shtigje të reja, Perëndia po shpëton të njerëz të rinj dhe Perëndia po përforcon të shenjtorët, pra në vargun 14. Edhe duhet ta kuptojmë që për palin kjo nuk ishte si diçka që ishte një mesazh I qartë nga Zoti pra për të. Kjo ishte diçka që ai e kuptoi pak nga pak. Pra këtë duhet që të kuptojmë pra edhe ne që ishte diçka për cilin pali e kuptoi dal nga dal. Edhe ajo që është e rëndësishme gjithashtu për ne është kjo që mendojmë për palin I cili ishte në burg edhe qëndroi në burg pra për një kohë në këtë kohë pra kur ai u arrestua shkoi rreth 2 vite në burg edhe ai e dinte në fakt që duhet të jemte dëshmi edhe për Zotin në Rom pra kemi një referencë te veprat e apostullëve për gjithë kjo kohë burgosje mund të themi edhe që nuk po ndodh ajo që Zoti ka që më ka thirrur me siguri po të ishim ne atje do të na dëshpëronte. Por shikojmë që nuk ishte kështu për Palin, pra nuk pati dëshpërim. Si është e mundur kjo pra? Si mendoni, pse? Edhe kush ishte ai që I jepte Palit forcë? Kush ishte ai që I jepte Palit adhurim edhe lavdrim? Pra ne e dimë që është Zoti ynë Jezu Krisht dhe Zoti I tij Jezu Krisht edhe Pali thotë që për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekurit është fitim. Kjo është ajo çfarë shikojmë pra. Edhe vërtet ne duhet që të jemi të sigurt që Zoti Jezusi është gjithçka për ne. Pra këto parime marrin jetë kur Krishti është gjithçka për ne. Ne mund të shikojmë pra Perëndin në mes problemeve tona. Edhe ne mund të shikojmë dhe mund të pranojmë që Perëndia po bën diçka, edhe po bën diçka të mirë. Dhe vërtet ia vlen që të qëndrojmë në vështirësi. Vërtet ia vlen që të qëndrojmë në këto probleme dhe mos largohemi ja, ose mos ndjekim rrugët e botës, sepse për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekurit fitim.
Pra shumë e lehtë sot që të ndjekim rrugët e botës. Pra një gënjeshtër e vogël, gënjeshtra të bardha, mund të themi nuk I prish punë kujt, por nuk është ky standardi I Perëndis. Pra për këtë unë dua që të t'ju inkurajoj. Edhe dua të vazhdoj të jap disa të vërteta. Është e rëndësishme për ne që jo vetëm në mendjet tona, pra të jemi të bindur që Perëndia I ka orkestruar këto vështirësi, edhe Perëndia po bën diçka dhe kjo është diçka e mirë dhe vërtet që ja vlen që të qëndrojmë në këto vështirësi dhe të përballojmë si duhet, por ne duhet të përfshihemi. Pra ne duhet të përfshihemi, tani në përballimin e këtyre vështirësive. Ne duhet të përfshihemi në atë që Zoti është duke bërë. Pra ne duhet të përfshihemi në atë që Zoti është duke bërë. Pali kuptoi Pra që duket që Perëndia po I hap mundësi për të predikuar Ungjillin, edhe po ja jepte këto mundësi. Dhe kështu që çfarë ai bëri më pas, ai filloi duke I shfrytëzuar këto mundësi. A ndryshuan rrethanat e tij? Jo, rrethanat e tij nuk ndryshuan. Pra derisa Zoti kishte vendosur që Pali të ishte atje dhe derisa Zoti kishte vendosur që kjo kohë të mbaronte, rrethanat e tij nuk kishin ndryshuar. Por Pali u përfshi në atë që ai kuptoi që ishte vullneti I Zotit. Kjo është ajo çfarë është e rëndësishme edhe për ne, pra edhe ne duhet të kuptojmë që nëse është vullneti I Zotit që vërtet të rritem në këtë fushë në jetën time, nëse është vullneti I Zotit që të ndryshojë në këtë pikë përmes kësaj situate, kjo është ajo çfarë ne duhet të bëjmë. Kjo është ajo çfarë duhet që të merremi. Çfarë është prirja jonë? Prirja jonë është të hiqim nga ajo situatë. Të hiqim prirja. Nëse jeni si unë, pra edhe dim që ende kemi mëkat brenda banues, prirja është që të mos merremi. Edhe ka një shprehje pra për të krishterë që janë si ajo fara e shalqinit. Ju keni parë besoj Kurani, shalqi mbetet një farë atje, edhe po ta shtypim atë fara e shalqinit që është pak e njom çfarë bën ajo. Hikën. Edhe kështu që po ta shtypim largohet. Çfarë synimi Perëndis për ne në sprova? Nuk është që të jemi si kjo fara e shalqinit, që po të shtypësh të hikim. Prirja jonë është të hikim. Por, nuk ishte vullneti Perëndis që Pali të hikte, lejë që s'kishte ku hikte njerë. Kjo ishte çështja. Për ne mund ta kemi mundësinë për të hikur, për të larguar nga një person I vështirë, mund të themi. Por, Perëndia synon që të na bëjë më shumë si Krishti. Prandaj është rëndësishme që ne të vazhdojmë të qëndrojmë. Dhe kështu që në një fletë, sot ose nesër shënoni problemin, pra që Perëndia ka sjell në jetën tuaj, ka lejuar, ka dekretuar të ndodhë në jetën tuaj, rendisni gjërat e mira që mund të jetë duke bërë përmes ti të lashi problemi, dhe më pas gjindi për të përfshirë në përballimin e ti si pas rrugës së Zotit, duke pasur parasysh të mirën që Perëndia po bën. Tani nuk bijem dakord ndoshta në mendjet tona që kjo është më e mira për mua, por është vullneti I Zotit. Dhe jemi kaq shumë prekupuar me veten tonë, saqë mendojmë për veten tonë. Pra ne jemi shumë egoist dhe mendojmë për veten tonë. Por Zoti na thret, pra që si të japim jetën tona, edhe jo se si të mbajmë jetën tona, siç dëgjuam sot. Pra edhe kujtojmë që rrugët e Perëndis, pra janë shumë të darta se sa rrugët tona, është sa qejt, pra janë më të larta se sa toka. Kështu që duhet ta presim Perëndin që të na surprizoj, mund të themi, edhe që të na shenjtëroj. Pra nëse është që duhet të falim, edhe kemi probleme me faljen, ne duhet të merremi. Nëse është në lidhje me komunikimin, ne duhet të ndryshojmë. Nëse Perëndia po na nxit edhe po ju nxit që të ungjëllizoni, duhet që të ungjëllizoni, pra. Për këtë flasim. Pra çfarë është ajo që Perëndia po ju nxit? Nëse Perëndia po ju nxit që ti nështroheni autoriteteve dhe keni një shef që është si ai që pritet një e pjetrit, pra te kanjoz, mund të themi, duhet zgjedhim që të nështrohemi për hir të Zotit. Kështu që mendoni për këto të vërteta në jetën tuaj, edhe së fundmi, fjala e Zotit thotë që ne duhet të përgatitemi për vështirësit. Edhe vëmë re vargjet 19 deri 21, pra ne duhet të përgatitemi për vështirësit. Dhe si u përgatit pali për vështirësit, pra. A ju mbështet e lutja e Filipianëve, a ju mbështet tek ndihma e frymës së shenjtë. Dhe meraku I palit nga këto vargje nuk ishte që ai të mos vdiste. Nuk ishte ky meraku. Pra meraku ishte që mos shnderoje emri I Zotit. Kjo ishte mos turproje emri I Zotit. Ky ishte meraku I tij. Pse? Sepse për mua të jetuarit është Krishti dhe të vdekurit është fitim.
Pra, po çfarë shikojmë pra këtu? Kishte një varësi tek Perëndia, te fryma e shenjtë edhe tek lutja. Pali e kuptoi që nuk mund të bënte dot gjë me fuqinë e tij. Edhe ne si krishterë mund të mendojmë që kemi mësuar mjaft edhe tani mund t'ja dalim me forcat tona nuk ja dalim. Parulla në kohën e komunizmit me forcat tona nuk blem për ne si krishterë, ashtu. Dhe por nga ana tjetër ne duhet kuptojmë që duhet varemi tek fryma, te fryma i shenjtë. Pra duhet jemi të mbushur me frymën e Zotit. Ne jemi të kontrolluar pra, ashtu siç Zoti na nxit ne tek Efesianët kapitulli 5 vargu 18. Ne duhet jemi të kontrolluar nga fryma, ta lëmë frymën e shenjtë, pra të na udhëheqë në çdo pjesë të jetës sonë përmes fjalës së Tij. Por vërtet është e mundur kjo. Të gjithë të vërteta bëjnë realitet për ne, kur Jezusi është gjithçka për ne. Kur ne mund themi, për mua të jetuarit është Krishti, edhe të vdekurit është fitim. Kjo është pyetja, që a është Krishti gjithçka për ty, vëlla edhe motër? A është Krishti gjithçka për ty? Edhe në fakt, kur Krishti është gjithçka për ne, ne mund të imitojmë Palin. Dhe disa, ky libër në fakt, i Filipianëve është një libër i mirë sepse na ndihmon edhe ne që të vim me këmbë në tokë dhe na ndihmon edhe ne që të themi që shembulli i Palit duhet ndjekur. Kur ne flasim për Palin, flasim se një person që nuk skemi ç'i bëjmë aty, ka ikur shumë mira kilometra përpara se kapim dot. Por te kapitulli 4 vargu 9 Pali thotë që vraponi krah për krah me mua. Ai thotë ose më ndiqni, pra, ato që mësuat edhe morët, edhe dëgjuat, edhe pat në mua i bëni, dhe Perëndia i paqes do të jetë me ju. Po, edhe kështu që ky mësim nuk është për pastorin, edhe pastori thotë për mua s'është e s'është, po mos thuaj kështu. Pra nuk është për personat që kanë një, që janë të parët e mëkatarve, mund të themi pastorit duhet të thonë që jemi të parët e mëkatarve. Pra ky është mësim për të gjithë ne, edhe nuk do të mendojmë është vetëm për parin, ne se kapim dot, kështu që faleminderit, ti themi faleminderit i vllajt, sidomos tani që është edhe kamera ndezur, por po e lëm këtë mësim këtu. Jo, nuk është kështu. Pra ta mësojmë së bashku këtë mësim. Mirë, unë lutem që do të jetë një bekim ky mesazh për të gjithë ne, edhe që Zoti do të na jap hir, edhe ndërsa i shikojmë sprova, do i shikojmë vështirësitë në jetën tona, jo thjesht si ngjarje të rastësishme, por si ngjarje të dizenjuara nga Perëndia për të përmbushur qëllimin e Tij, për të përmbushur qëllimet e Saj, e Tij në ne, pra qëllimet e Zotit në ne, dhe për të na bërë më shumë si Krishti, Zoti ynë. Le të lutemi së bashku.